الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة يتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين، وبعد. Falënderimet dhe lavdrimet e sinqerta i takojnë vetëm të madhit Allah xhalla shanu. Përshëndetjet, paqja dhe shpëtimi qofshin mbi Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij, si dhe gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e tij me sinqeritet deri në ditën e gjykimit. Xhamat të ndershëm, së pari falenderoj Allahun xhalla shanu xhalla xhelalu që na bëri pjesëtar të umetit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Në bëri të mushme të të bojmi në këto vende dhe të bëjmë adhurim dhe madhurim Allahu Gjellëshanu. Lusë Allahu Gjellëshanu që ashtu si që nga ka të buar në këtë vend, nga të bëjë dhe në ditën e gjikimit në flamurit e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Gjemat të ndershëm, në këtë ligjërat do të vazhdojmë të flasim për jetën e Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Po do të flasim për rrethanat, kushtet, gjendjen e njerëzimit para se të vije, para se të linde Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Pra gjendja e njerëzve edhe e botës para se të lindë Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Këtë themi nga shkaku se jemi në muajin kur ka lindë Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Dhe u përmenda se për këtë vit, pra data 24, dita e njëte, është supozohet dita 12 Rabiul Evvel, dita kur ka lind pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Me datë, pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka lind ditën e Hanë. Mirë po, 12 Rabiul Evvel që përmendet edhe data tjera, këtë vit faktikisht i bjet këtë ditën e enjte. Por atë, pra, edhe ne në disa ligjërata do të mundohemi që të tregojmë për jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që ta dinë njerëzit tonë, s'pari njëre kur ka lind, jo të vijë muaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe i lindjes, edhe ne mos kemi as pak njohuri se ka lind pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Normalisht, ne çdo herë duhet të flasim për pejgamberin alaihi wasallam, jo vetëm kur ka lind pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe ne flasim në fakt, po flasim në format ndryshme, duke treguar për veprimet e pejgamberit alaihi wasallam, thirrjen e pejgamberit sa më këtu më radh. Mirë po, kur është muaj kur ka lind pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, është e rrugës që ti kushtojmë pak më tepër vëmendje, do të thotë jetës, lindjes edhe zhvillimit të misionit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. E tash, para se të lindë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka pat pejgamber, mirë po jo shumë afër. Pejgamberi i para fundit, jo i fundit është Muhamedi alayhis salam. Pejgamberi i para fundit ka qenë Hazreti Isa, Isa alayhis salam. Para Muhamedit alayhis salam Hazreti Isa ka qenë. Mirë po, ndërmjet Muhamedit sallallahu alayhis salam edhe Hazreti Isës ka pas dikun 600 apo 700 vjet kanë kaluar. Keni parasysh? Ka qenë një periudhë shumë e gjatë. Me thonë, a largu periudha kohore as gjatë shumë pa pejgamber. Edhe Hazreti Isa nuk ka qenë i dërguar për gjithë botën pejgamber, po ka qenë i dërguar vetëm për popullin e vet. A Hazreti Isa i ka takuar popullit kuj? Beni Israil. E tash, mbasi Allahu e ngriti në qiell Hazreti Isa, do me thonë, jo vdiq, se nuk ka vdek Hazreti Isa. Hazreti Isa do të kthehet me lejen e Allahu Gjeleshanu, do të kthehet para kiametit edhe do të vdese në tokë si gjithë njerëzit qiell. A tash nuk ka vdek, tash Allahu Gjeleshanu atë e ka shpëtu, e ka ngrit në qiell. E tash, prej ngritjes Hazreti Isës në qiell, kam kalu 600 deri 700 vjet, bota ka qenë pa pejgamber, s'ka pas pejgamber. Kush ka mbaj mend diçka nga mësimet e pejgamberëve të mëparshëm që i kanë transmetuar brez pas brezi, dikush çka ka mbaj mend, për ndryshe nuk ka pat në botë më pejgamber. Dhe ka qenë e domosdoshme faktikisht që dërgohet një pejgamber që ja tregoje njerëzimit rrugën. Se shikoni, Allahu neve na ka dhënë mend, a? Mend na ka dhënë.
edhe njeriu me logjik, me mend, mund t'i bëjet disa dalime, t'i dajet disa gjëra. Çka është e keqe dhe çka është e mirë, ashtu. Mirë po, ka gjëra që me mend, njeriu nuk mund t'arije t'i përcaktoje. Shemu, nuk mund t'i me mend t'a përcaktoje se duhet falisht namaz, se duhet agjërojsh Ramazan, se duhet qëkësh në haq. Nuk mundet. Bile edhe shumë gjëra tjera që kanë bëjnë me besimin, njeriu me menden e vetë nuk mund të arrije deri atje. Po nuk mund të arrije edhe për shumë ndalesa njeriu. Pse? Mund t'i përdore edhe mendja, nuk ja merë ati se janë, se nuk bëjnë. Por atë është e domosdoshme që t'ketë pejgamber, edhe Allahu Gjellëshanu ka dërgu pejgamber, që ja mësoje njerëzimit rrugën ka duhet të hetë. Se çka do të na gjejmë botën tjetër? Ne me mend nuk mund ta marrim botën tjetër. Ku e dinë në shakan dinjon tjetër? A mund ta marrish me mend ti xhenemin? Ti neve media nuk na merr. Ku e dim xhenemin botën tjetër? Ku e dim xhenetin botën tjetër? Ku e dim përgjithësin para Allah? Nuk na merr mendja ne. Për atë këto gjëra i ka shpjeguar Allahu xhelleshanuhu përmes shpallës, na ka dërguar Kur'anin. Na ka dërgu Muhammedin sallallahu alajhi wasallam, po edhe pejgamberët e mëparshëm e kanë patur për detyrë këto gjëra t'u tregojnë njerëzimit. Edhe për atë Allahu xhallashanuhu e dërgoi edhe Muhammedin sallallahu alajhi wasallam që njerëzimit t'ia tregojë rrugën ka e cila duhet ecë, për shkak vetëm me mendjen e vet nuk mundet njeriu ta gjejë rrugën. E tash, para se të vijë Muhammedi sallallahu alajhi wasallam, njerëzit e kishin humbur besimin mas të madhe. Kishin gjel një pakic e njerëzve që besonin besim në Allahum. E dhatë, jo të detajuar bash, po, që eshin hanefia të u thonin, do me thonë, kishin një besim pastër në kuptim se besonin Allahu një e largoshin prej shumë gjërave, ama jo besimin islam ashtu si e lip, Allahu Gjellëshanu e Gjellëgjellalu. Do me thonë, një grup i vogë, por atë edhe, kur jertë shpallja për nga mberit sallallahu aleyhi wasallam, gruja ati Hatijja shkoj të një kushri i vetë. Aj kushrin i vetë kishte lexu librat e krishterve, librat që i kishin ardhë, do me thonë, Teuratin e, Injilin e, kish njohuri për këtire librave. Edhe pse ishin të falsifiku, ma ama kishte njohuri. Edhe kur jertë për nga mberit aleyhi wasallam meleku, edhe në shpel, edhe ja të regoj se ti do të bosh pengamber, edhe ja shpallja jetët pengamber, ju frigu shumë u frigu. Edhe erdhin shpi të gruja vetë, kur erdhin të gruja vetë të Hatijja, ja të regoj rastin, Hatijja i tha, mos u frigo sa Allahu ti nuk të humbë. Edhe bashkë me pengamberin a.s. Hatijja shkoj të aj kushrini i vetë që e kishte, edhe i tha, ki kushrini im ka njohuri prej librave të mëparshme, po tregoja ti rastin, qohim, qka do të thote ki kushrini im ti? Qka ka ndodh me ti, ja Resulallah? Qohim ki, qka do të thote? Edhe shkun, a e kishtem një vereka. Edhe Hatijja ja tregoj kushrini të vetë, për nga merëzëm ja tregoj kushrini të vetë, qka i kishtë ndodh këti kur erdh me leku? Si e kishte kap me leku, si kishte thonë lexo, i krebismi. Edhe para me ndoni ki kushrini ati që se, di qka i tha për nga meri ca nësa? I tha, mos u frigo, pse? Tha, ty të ka ardh, me leku i cili i ka ardh, Hazret i Musës ma përpar. Që gjoni pra, aj kish një uri. Tha, ty të ka ardh, aj me leku, aj engjulli, i cili i ka ardhe dhe Hazret i Musës ma përpara. Edhe ti tha do t'jesh pejgamber i fundit i Allahu Gjellëshanu. Edhe i tha pejgamberi dhe selam tha, unë jam plak mo, a ishte edhe plak, bile ishte edhe i verbët. Tha si kur t'kisha pat unë e fuqi, ty të të ndimoj, kur populli i tha ti do të nxjere prej vendit tonë, prej Mekës, dhe të përzoje popullit. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ishte ende në fillim. U habit, i tha, si tha, mu populli im do të më përzenta prej vendit, prej Mekës. Tha, po, do të përzan, tha ti. Edhe me të vërtet ndodhi ashtu, pejgamberi alajhi wasallam boni hijret, shkojnë në Medinë. Po ku e din te ki?
E kje dinte se kishte lexuar librat e më përpashme, se për pejgamberin sallallahu alejhi wasallam kishin dërguar edhe Teurati, edhe Zeburi, edhe Injili. Të tret kishin treguar për ardhjën e Muhamedit sallallahu alejhi wasallam. Edhe kje dinte, edhe dinte historinë, kishin treguar edhe historinë se do të dalë prej këtij vendi, do të shkojë në një vend tjetër. Pra edhe historinë e shkurt, librat e më përpashme kishin treguar për atë Ki kushrini i gruas pejgamberit a.s. Kushrini Hatijës Kur erdhe dhe i tregoj pejgamberi a.s. Se çka i ka ndodh Në shpedhën Hira atje Ki i tha Mos u friko se ti të ka ardhë Tha Meleku I cili i ka ardhë dhe Hazreti Musës Se ki ishte Kishte njohuri pra për librat e më përpashme Edhe ja tregoj se popli do të nxjerrin ti Edhe kjo me të vërtet ndodh E kjo tregon Se kish disa njerëz të cilët kishin njohuri, a pjesa më e madhe e njerëzve në atë kohë nuk kishin njohuri të drejtë, por kishin besim gabuar. Por atë i thon, koha e xahilijetit. E di çka është xahil kur thon të ne dikuj kur i thon xahil. Xahil do të thotë i padijshëm, ignorant. Ignorant shqiptarisme për këtë do thotë xahil. Edhar, po xahil Më mendoni se është njeriu i cili nuk di të shkruajë dhe të lexojë. Jo, ai është analfabet. Ai nuk është xahil. Ai është analfabet. Xahili tjetër. Xahili mundet me qenë edhe doktor, profesor. Ama tjetë xahilësi. Ignorant i Allahut është. Ignorant i fesë Allahut. Ai di më atë vetën. A ma i din matematik për shembu Din 25 herë 35 me njerë të driguje sa poj Ose di ligjin e njutnit në fizik Ose di atje në atë tabelën e elementeve të kimikeve Të mendeljevit Ose i di ligjet tjera në fizik ose ndo një shkencë tjetër Ama Aj, kuron pjeqe zoti Kuron pjeqe veja i mundet me qenë gjahili ma i madhë Pse e ignoron Nuk e një Nuk i nështrot, pra gjahil Nuk është modish shkrimë dhe lezim Jo, ajo është tjetra Ajo analfabet A ndoshtë është gjahil apo vetëm nat fush A gjahil që përmendet Kanë qien atere Para linjes për nga mbele sëm I kanë thonë kohë e gjahiljetit Pse njërzit nuk e kanë njofë zotin si duhet Nuk e kanë besu Allahun gjeleshanën u si duhet A në atere ka pas plot Njërës diqëm, për shembu E bugjehlin që e përmendim ne Se e bugjehla nuk e ka pas Emrin e bugjehlin Ja kanë vu Lagapin e bugjehlin Baba i ignorancës, baba i gjehlin Pse? Pse ka mohu pejgamberin e ka mohu isham A për ndryshe Përmendet se e bugjehli Omer e ka pasem Omer i bon Hisham Edhe Omer i bon Hatab Pejgamberi sallam thuhet se Ja lut Allahu gjeleshan O Zot Ndimoje islamin me njonin prej di Omerave E ka pasjelim, ose Hazreti Omerin që është ba musliman, ose Omer i bon Hishamin e Bugjehli, pëse kanë qenë njërës shumë autoritativ, edhe të fuqishëm edhe mendikim. E Bugjehli vdicë jo musliman u vranë luftën e Bedrit, Hazreti Omerin zoti e udhëzoj edhe alhamdulillah u ba musliman. E tak, e Bugjehli nuk ka qenë bashkë i padishëm. E Bugjehli përmendet se i ka njotë ma mirë prej gati prej gjithë Arabve historinë e poplit Arabë. Gjenezën e poplit arab Fiset arabe Ka pat do të thot njuhuri shumë Thela në këtë drejtim Mirë po ka qenë qka ka qenë gjahit Pse nuk e ka njoft Allahut Nuk e ka njoft pejgamberin Nuk e ka respektu islamin Edhe për atë gjahit Për atë i ka thonë Gjahilijet para linjes pejgamberit Pse Pse njerëzit nuk e ka njoft drejt Allahu gjellëshanuhu O gjellëshanuhu Edhe janë qujt gjahila Po gjahila janë gjurë për shkak se në shumë aspekte kanë bërë gabime Si, në punën e besimit ta Shqyqoni sa katastrofë ka qenë qështja besimit Para ardhjes për nga merit e zëmë Prat, ardhja për nga merit ka qenë e domosdoshme Ka qenë e domosdoshme A që te për njërzit janë deformu në punën e besimit Sa që nuk është ditë, si thunë të ne Nuk ditë kush hajë kush pi Qa kanë bërë njërzit? Njëherë në qave Në qabe Ka patur Diku 360 idhuj Statuja 360 statuja Krejtë ata i kanë konsideru zotnë
krejt zot ne i kanë konsideru. Do me thonë shqyqo, jo një zot, 360, bile, kuru ka thonë për nga mberi sallallahu alaihi wasallam, atyre, more, duhet beson një zot, ata e diçka i kanë thonë, jo be, ne tu i pas 360 zot na një zot të besojmë. Këto 360 ma të fort janë se një zot. Tom 360 a i një, si të nëmbrojë neve a i një, ma mirë to, të 360 ma shumë jënë, që kjo, shfar besimit gabum kam pa. Mandaj, për shumë gjëra, kanë marë zot në, për shumë gjëra. Kush ka lexu histori, e disë në Greqinë e vjetër, për shembull, edhe ata kanë patë zot në, i kanë thanë, zoti detit, zoti erë, sa ka zonë frie, pa kjera jenë friku, edhe kanë paramendu një zot, zoti erë, se dhe kanë zonë të lutën për atë. Zoti shijut, kur ka pas shijet, shijit të rëmbishëm, kanë thanë problem, ha, zoti shijut, hajtë lutën për atë. Bilet disa erë, në Greqinë e vjetër ka pas e në zotin e dashurisë, zotit dashurisi kanë thonë, pse? Kur dikush nuk e kanë gjutë dashnorja dhe a, zotin e dashurisi ta lutë ja tjetë. Shqyqoni pra, ka pas flojlo i zotnër. Qka është ma interesante, këto idhujtarët arabë, kur kanë shku për shembol dikundi në thtim, të zamë, kada është dikundi, dikush dale shkuj në thtim. E ka marë një gura, një dru, e ka dhenë, edhe e ka futë në qanë. Edhe i kanë thonë, pse be merë këtë qka është kjo, a, këtë këm zotin e uthtimi. Edhe ja lutë ati, njere para asaj, ka hudhë shortë. E di njeri u kërëm me di mende, atë nisi be, amon nisi. Në me thonë, mendja atiri, edhe i qka të bojë tash. Edhe ka shku, ka hudhë të ato zotin atë e mdi shortë. Tash, me kara shorti për po, ka nisë në uthtim, ka mendu se zotin ja ka leju të shkoje në uthtim. Me kara shorti për jo, nuk ka nisë në dhim, se ka mendu sa i zotin, e i gurë, ti bën zotin, as ka marrë vesht as gjohë, ka mendu se e tashki zotin ja ka ndalu dhimin, për kotë pi, kotë të kotë ndalë njëri u nuk ka shku në dhim, se ka dhënë, mos e do mdo dhe diqka. Kjo disë jo të ne, shpesh ere për qemë, kër janë nisë njërëzit shkujnë në dhim, ose diqka, me ka bo dhe një macë e zesti dale para, katastrofë ka tjena këthi prapë, se, a, kjo, dhe ndodhe dhe njësjet, dhe maca e zjes dulja pref rrugën, edhe ma ato në shpia gje krejt ngri i mrin, si dëmbria, dëmbria, pse i shareti keq është ajo. Një qështu edhe ato kanë thonë, qom ki zoti, a dëmë thote mut nisi në thtim, a nuk kam thote mut nisi në thtim. Pra, në këtë formë kam bo, po nuk kam pas një zot, me qinda zota ata kam pas për vetës. Po qka ka qenë ma interesante edhe ma e qutishme në këtë këtë gjemat në dërshëm. Hazreti Omeri përmendën edhe thot, zot nat i ndërtojshin prej materialeve të ndryshme, shembul, prej guri, prej druri, prej balte, prej qka mos i ka ndërtu zot. E zotin i cili e bereqet thot, e ndërtojshin prej hurmave. Aj, se kam pas lojloj zot, nashe tash, aj që ka dhëm bereqet, e kam bo prej hurmave. Mirë po thotë në Arabi dhe njerë kap të thati math. Thati math, s'ka bereqet. Ja si verën e kalume që ishte ne për shumë, 3 mujë dit nuk rashi i hiqë. Problem, a dje dhe ma keqë është. Edhe nuk kam bo bereqeti. Edhe këto tash janë mendu, janë rotullu, s'ka ushqim. Amo atë, e kam bo atë madhin atje, këtë hurma. Edhe, kanë dejt njerë, kanë dejt, mobe se zoti, se ne kanë hangrë, janë frigu, o di zoti. Mirë po kur va argju krejt ushqimi, kur nuk kam pas shka të anë ushqim, kur ka zonë bark i zorët atje në tu, tu vlojnë në brenda, qka kam bo, ka dhënë, hajbe marëm pak për këti zotit pak hurma, haja hamë këtë zotit. Mirë po tash, përseri janë frigu, se nja kanë kap kokën, se kanë thënë që putim kokën, Haj gishtja që kapim para, se gishtjat nuk bon dënisjem, kupton? Ajde, ndoshta nuk nervozoqu. Kanë marrë një herë ato hurma që ja kanë bo gishtjat e të i kanë hangë. Mrapa kur kanë betë prapë, hajde dorën, hajde kratë, e kalon gratin, e kanon putu, e kalon sakat, pa kratë. E, mandaj kada, krejt e kanë hangër atë zotin e vetë. Hicë kalon, kur zonë hicë ti ben zotin, pse? Përshkak se barku ka dhimë që kam pas që ka të hatë ushqim.
Edhe atë Zotin që e kanë ndërtu vetë me dorët e veta, janë këthi i mandaj edhe e kanë handën. Do me thonë, shikoni gjemat, me këtë Hazreti Omer i thotë, kur më kujtohet kjo, është edhe për të qa, edhe për të qesh. Me thonë, më qahet, sa kemi qenë, do të thotë, naiva edhe primitiva në këtë drejtim. Ja qa, a thotë, është edhe qesharake, qeshe të thotë se, vetë e bëshim me dorët tona, kur mbet që më tunët, vetë i ishim ati i sotit e hashim, mandaj. Që thotë kjo për të qesh? Pra, deri në këtë nivel ka arrit puna atine në besim. Ose njëtë është edhe me aspektet tjera të besimit që më ndeshëm. Edhe për shembol, ti thush ti Zotit si qështë në disa libra që përmendet, ta zamë, gjalli Zotit. Për të pas gjallë, duhet të kesh grue. Për të pas grue, ti duhet të kesh raport e mardhënje ma të grue. A i ka hije Zotit, Zot, a i ti krijoj e krijesat, mandaj krijesën e vetë ta marë për grue. A ka logik kjo? Ska logik. Nuk ka logik, që kjo, sa lartë menjësëm. Për atë pra gjëmat ndërshëm, ka qenë mëse e nevojshme edhe domosdoshme, qka që me dëvërtet vije për nga mberi sallallahu aleyhu sallam. Gjëmat, esti pak para si doni, mbush një safët, esti pak para, se ka gjëmat edhe jashtë, esti pak para. Do të thotë, shikoni derin qëfar nivelli kam bri besimi i gabuar cilin e kam pas ato. E për këtë, Allahu Gjellëshanu a Gjellëgjelaluhu, e dërgoj për nga mberi sallallahu aleyhu sallam, dua të regoj e njerëzimit rrugën ka cila duhet të ecit. Dua të regoj e njerëzimit gabimet të cilat i bëjnë punën e besimit. Dua të regoj e njerëzimit se ku është të shpëtimin këtë botë edhe në botën tjetër. Edhe për atë, dërgimi Muhammedit sallallahu aleyhu sallam, është një ndodhi madhështore gjemat në dërshëm. Jo vetëm për muslimanët, jo vetëm për muslimanët. Po është ndodhi madhështore për krejt njerëzimin, se krejt njerëzimit i erdi drita. E dalimi i Muhammedit sallallahu aleyhu sallam, prej pejgamberve tjerë të ma pashëm, ku është? Nuk është në besim, se krejt kanë pas një besim. Edhe Muhammedi aleyhu sallam ka qenë musliman, po edhe Hazreti Isa ka qenë musliman, edhe Hazreti Musa ka qenë musliman, krejt kanë qenë musliman, prej Ademit aleyhu sallam e deri te i fundit. Ku është dalimi mes tyre? Dalimi është natëse, pejgamberët e më parshëm kanë qenë dërguar vetëm për popullin e vetë, jo për tjerë njerëz, vetëm të popullin e vetë, të Beni Israilit, të Beni Israilit, populli Salihut a.s. të popullin e vetë, të Adit, të Themudit, e kështu me radhë. Me thonë, nuk ka qenë për popullin tjetër. Muhammedi sallallahu a.s. nuk ka qenë i dërguar vetëm për arabët, po ka qenë i dërgum për krejt botëm, për atë ne, jemi shqiptara, më vim falë në gjamin, kur hekim shadjet, si themi ne, la ilahe illallah, Muhammedun Resulullah, nuk ka zotë qedëm rëveç Allahut, Muhammed është pejgamberi Allahut, po ne jemi shqiptar, po ne jemi shqiptar, po pejgamberi edhe për ne ka, për krejt botëm ka ardhë Muhammedi sallallahu, edhe për atë sot gjemat në dërshëm, i ke muslimant në botë, në dinja është i qo, edhe Arab, edhe jo Arab, edhe të bardh, edhe të zi, edhe të verë, kineske. Në me thonë, prej krejt në gjirave, bile, ke Arab edhe që ka nuk janë muslimat. Se më mendoni se krejt Arab e që janë muslimat. Një pjesë e madhe Arab e në Liban nuk janë muslimat. Edhe pësa i mund të ketë emni për shembull, që në gjanë të ne për shembull, a i mund të ketë emni në Ekrem. E di dhuat, si për ki Ekrem emni në dhe nuk ka muslimat. Po, pse? Po Ekrem është si ne që vëjmë në derim. Nderim, që atë ka për qëllim, kuptoni? Ose x emna tjerë për shembul, agime, festime, shpëtime, në gjatë për shembul. Në gjatë, që ka do të thote? Në gjatë do të thote shpëtim, kuptoni? Edhe është me të ardhë një Arab, tje ke emni në gjatë ti. A i mund që jetë musliman, ama mund edhe mu jetë musliman. Mund edhe mu jetë musliman. Pra do me thonë, pejgamberi e samë, nuk ka ardhë për Arabët, ka ardhë për krejt botët. Pra të dhe ne kur hekim shahadet, hekim la ilahe illallah Muhammedun Rasulullah. A pejgamberët e më parshëm, që kanë qenë para Muhammedit sallallahu alajhi wasallam, e ata pejgamberë kanë ardhë vetëm për popullin e vet. Edhe për këtë gjemat ndershëm, Muhammedi sallallahu alajhi wasallam, është pejgamber i fundit i Allahut. Mbas atij ma, nuk ka pejgamber tjetër. Nuk vin pejgamber tjetër. Bile,
edhe Hazreti Isa, kur do të vije prej qieli, kur do të zbrese prej qieli me urdhin e Allahut, që e kanë ngritë Allahut, se nuk e kanë vrarë Hazreti Isa, si që përmenda më përpara. Nuk e kanë ngushtu, nuk e kanë vunë kriqë Hazreti Isa. Allahu e ka shpëtu. Hazreti Isa, kur do të vije, kthehet përsëri të vdese normal si krejt njerëzit që jetë, kur do të vije të jetoje një kohë, edhe ta mbytë të dëgjalli dhe t'i bëja të punët e veta, ai nuk do të gjikoje me shëriat tjetër, po do të gjikoje edhe do të punoje me shëriatin e kujt, të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Edhe ai t'i fale 5 kohë namaz si ne që i fali. Edhe ai t'a gjeruje Ramazanin. Bire për nga meri sallallam përmend se edhe të shkujen qabe, haqin apo umrën do t'a boje. Edhe ai, do me thonë do të veproje me shëriatin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Pse? Se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është për nga meri fundit i Allahut, edhe mbas ati ma për nga meri tjetër nuk ka. Ka ardhë për gjithë botën, ka ardhë për gjitha gjuhët, ka ardhë për gjitha ngjyrat, ka ardhë për gjithë popujt, edhe mbas ati ma për nga meri nuk ka. I lutemi Allahu gjëllëshanu hua gjëllëgjëlalu hu, që për nga meri sallallahu alaihi wasallam gjemat në dershëm, ta bëje udhëzim tjetës tonë. Ta bëje dritë që të stonë. Edhe ne ta marim për nga mberin sallallare u sram shembul për gjithë jetën tonë. Jo vetëm në këtë muaj kur ka linë për nga mberin sallallare u sram, që jemi pranë muaj në linjes për nga mberin. Edhe për menëm se për këtë viti vinë dite e njëtë 24 i janari 2013 ditë linja për nga mberin sallallare u sram. Jo vetëm për këtë muaj gjëmat dërshëm, po për gjithë kohën ne duhet ta marrim si shembull pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Edhe një herë tu apeloj kushdo ti bashkangjitet aksionit dhënjes gjak për nder të ditëlindjes pejgamberit që xhamia jone organizon. Po e organizojmë me 31 janar, keni kujdes. Me 31 janar kjo aksion këtu në xhami do të organizohet. Luteni gjithë domethën kush është i interesuar, këtë vit ne do ta shënojmë ditëlindjen e pejgamberit me aksion dhënjes gjak për spitalet tu në Zvicër, për Blue Spenden, tu çka është, të luteni të paraqiti se ka do formularet të mbushti edhe me 31-shin inshallah prej ora 6 mbrëmje deri ora 8 diçka do të realizohet ky aksion i dhurimit gjakut për nderit Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Biletë të dera e keni pa aty një letër që e kemi vu, atë letër e kanë bën ato të Blue Spendes, nuk e kemi bën ne në gjuhën gjermane. Edhe ato e kanë lajmëru aksionin që xhamia jon e bën me rastin e ditëlindjes pejgamberit të dhurimit të gjakut. Këtë me këtë ne dëshëm ta tregojmë humanizmin, solidaritetin, ndihmën, edhe ta tregojmë faktikisht zemërgjërsinë e muslimanëve edhe personalitetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Për atë pra, ata të cilët kanë dëshirë të paraqiten, inshallah që aksioni dale i suksesshëm, edhe inshallah të jetë edhe kjo një shtitje, edhe një mesazh, një porosi e qartë për gjithë tjerët, jo vetëm për muslimanët, po edhe për jo muslimanët, se në fakt pra çka është islami, edhe kush është pejgamberi i islamit. Këtë formë ne do t'u tregojmë më mirë atin me vepër, me punë, se kush është pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Inshallah Allahu xhishanu lutjet tona, duat tona i pranon, nga të këqijat na largon, edhe ditën e gjykimit inshallah me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam na takon. Sadbi. Lillahi al-Fatiha.